DAST ju prezanton NANOCOLOR, mbushësin më të mirë të fugave. Pasi kemi bërë ngjitjen e pllakave, bëhet pastrimi I fugave dhe larja e tyre me një mall sfungjeri gjysmë të lartë. Në aplikim, e rëndësishme është që suporti para aplikimit të NANOCOLORit të jetë I pastër. Përgatitja e NANOCOLORit bëhet duke përzier pluhurin me ujë. Sasia rekomanduar e përzierjes është 1.6 litra ujë për 5 kg produkt. Pasi bëhet përzierje e parë, produkti lihet në qetësi për rreth 10 minuta. Dhe më pas, bëhet përzierje e dytë, duke përftuar kështu një masë homogjene dhe pa kokriza. Pasi kemi përftuar masën e dëshiruar, nisim aplikimin e produktit NANOCOLOR për mbushjen e fugave ndërmjet pllakave. Aplikimi kryhet nëpërmjet një malle gome. Hapja e produktit këshillohet të bëhet në drejtimin diagonal të fugave. Produkti NANOCOLOR karakterizohet nga një punueshmëri shumë e lehtë. Kjo fal aditivëve special që përdoren në këtë produkt për ta bërë atë sa më miqësor me aplikuesin. Tharja plot e produktit kryhet 24 orë pas aplikimit. Temperatura aplikimit është nga 5 në 35 gradë Celsius. Larja e parë e pllakave bëhet 20 minuta pas aplikimit të NANOCOLORit. Larja bëhet në anën e një malle të veçantë sfungjeri. E rëndësishme është që edhe vetë sfungjeri të lahet sa më shpesh në kovën e posaçme. Kjo përsa I përket larjes së parë. Larja e dytë bëhet 1 orë pas aplikimit, pra afërsisht me një herë pas larjes së parë. Në këtë rast, është e rëndësishme që sfungjeri të pastrohet akoma më shpesh dhe uji të jetë sa më I pastër, duke ndërruar herë pas here. Rekomandohet që gjatë larjes së dytë, sfungjeri të përdoret gjithmonë në të njëjtin drejtim. Paketimi I NANOCOLOR është I ambalazhuar në qese 5 kg-sh. Jetë gjatësia dhe ruajtja 24 muaj nga data e prodhimit nëse ruhet në paketim original dhe të pahapur. Duhet të mbrohet nga ekspozimi drejt për drejt në diell dhe nga ngrica. NANOCOLOR